19 prilli shënon dhafatin e fundit e aplikimeve për fermierët të cilët duan të përfitojnë nga skema mbështetëse për bujqësinë. Këtë vit numri i aplikimeve ishte më i lartë se vitet e tjera, ndërkohë që Vasfi Dulellari, agronom pranë sektorit të bujqësisë Pogradec, shpreh se procesi i aplikimeve ka qenë i rregullt dhe pa shqetësime nga ana e fermierëve. Sot është dita e fundit e aplikimeve, deri në orën 24:00 dhe mbyllet skemat e aplikimit për fermierët. Deri në këtë moment, numri aplikime për skemën e naftës ka arritur në 555, ose 5 aplikime më tepër se vitin e kaluar. Të gjithë fermierët që kanë erdhur për të aplikuar pranë zyrave tona janë asistuar për plasimin e dokumentave, si dhe kryerjen e procesit të aplikimit. Edhe për skemat e tjera kombëtare, si ato të blegtorisë dhe të bletës, ka patur një rritje të lehtë të numrit të aplikuesve krahasuar me vitin e kaluar. Nuk kemi patur asnjë shqetësim gjatë kryes procesit të aplikimeve për gati një muaj. Fermerët besoj që kanë mbetur të kënaqur nga shërbimi që ju kemi ofruar ne. Pas mbylljes të aplikimeve do të verifikohet çdo dosje e dorëzuar dhe në rast mungese të dokumentacionit, fermerët do të kenë 15 ditë afat për ta plotësuar atë. Më pas do të nisë dhe verifikimin në teren.